përshëndetje me që aku jemi sot për të diskutuar tematikën mbrojtja e burimit, etika nga zari dhe raportimi hulumtues. Sot do të kemi tre të ftuar ku do të diskutojmë për këto gjëra. Burimi informacionit është piknisja për të arritur tek një e vërtet që çdo gazetar e përcjell tek publiku. Në Kosovë, burimet dhe sinjalizusit janë të mbrojtur me legj. Flasim për mbrojtjen e burimave edhe për kornizën ligjore për burimet që ekzistojnë. Do me thonë sa kemi kornizë ligjore për mbrojtjen e burimave në gazetari. Ne vazhdimisht kemi pas politika redaktuse brenda organizatës për mbrojtjen e burimeve. E organizata jonë është themeluar në 2005-ën edhe zbaton rregullat e politikës redaktuse rajonale lidhur me mbrojtjen e burimeve që janë rregullat bazuar në standarde ndërkombëtare të mbrojtjes së burimeve, që në kuptojnë kur është çështja sensitive e temave investiguese, temave që e rrezikojnë ose punën, integritetin e burimit të caktum, paljes të caktume që do me fol, dhe janë sinjalizues, apo dëshmus të krimeve të luftës, apo janë dëshmus të dhunimeve, apo janë dëshmitar, sinjalizues të korupcionit që ndodhë, nëse pala mendon që rrezikohet, ne gjithmonë edhe pa ekzistu ligjin Kosovë për mbrojtjen e sinjalizuesve, kemi marrë masa me e mbrojt burimin anonim. Kuptohet si gazetar, je i obligum me osiguru që qaj burim anonim nuk është të të përdor ty për me qu një mesaj me spigu apo me sulmu dikën e me mbrojt vetën, pa dalj, me mbajt vetën, do me thonë të mshefon. Sigurohesh si gazetar ke forma me e konfirmu me burime tjera, atë që thot ajo palë dhe pranon anonimitetin e kësaj palë. Në kalzo.com na ka ndodhë shumë shpesh gratë e rrahura me i thjesht me ja umbulu fytyrën edhe me i transmitu. Na ka ndodhë polis që kanë dëshmu për korupcionin polici që i kemi transmitu me fytyrë të mbuluar anonim si sinjalizus dhe të cilët nuk e kanë hub vendin e punës për shkak të sinjalizimit që kanë bo, edhe shumë shpesh në ndodhë, vazhdimisht në ndodhë raportet që i quaj njerëzi, që kryesisht për shkak se si kalzo.com jemi platforme medjave sociale për raportimin e korupcionit, në bazat regullta gjatë ditës i kom minimum vetëm Facebook temin, dikun 2-3 njerë që raportojnë bazat ditore, që kërkojnë me metë anonim edhe raportojnë diçka, e kolegë të me, që janë 70 veta që punojnë Kosovë, kanë po ashtu, ka 2-3 dhe mundeni me paramenu si gjatë prej themelimit, i kemi mbi 10.000 raportime prej cilve shumë jam anonime, edhe shumë pak prej këtyre anonimeve na ka ndalë informata jo kredibile. Pra njerësit që janë të raportu në Kosovë nuk janë të e bo për me sulmu dikën tjetër. Ka herë ndodhë gjatë zgjedhjeve, sidomos kemi mbi ngarkesë të burimeve jo kredibile, cilët ne dimi detektu, edhe si është puna jonë si gazetarit hunës tonë investigative me ditë cili është kredibil e cili jo, por përgjësi në Kosovë nuk është mas kështin rajan mbrojtja e burimeve. A ka ndodhë edhe a vazhdan me ndodhë ku gjithmonë bëhet presioni për me udit burimi në qashtje transeshme edhe të ndikushme në vendin tonë. Në fakt, ajo që apo ndodhë në Kosovë, mas 20 vjetëve, është qaqë shumë sinjalizus të kanë provu për mes institucioneve me i zgjidhë qashtjet pa ardhë media, do me thonë, kanë shku të e prori të ne, që për ju kalzoj rastin matë malë të hullumtimi që e kanë bo para 2 vjetëve, është rasti i sinjalizusit të OTK-s, i cili është inspektor hetimor në administratën tatimore të Kosovës që ka raportu vjedhjet të organizuar tatimore me miliona euro që kompanit nuk ja o kam pagua të kësë duke umbulu me fakturat rejshme prej kompanive fiktive. Ky investigus i brendshëm i OTK-s, investigus me integritet nalt, Murat Mehmeti, e ka raportu rastin të e prorë të vetë. Qa ka ndodhë kërë e ka raportu rastin të e prorë të vetë, është që është që në komisione disiplinore, është tentu me u friksu, mas kësa e ka raportu rastin në EULEX. EULEX-i po ashtu s'ka marë masa, dhe
ka ardhur rasti dej, ka përfundimi i Eulexit, kur në fund burimi ka ardhur te na. Në media edhe ka thonë s'kom nevojë me mjet anonim, qa shumë jom lodhë dhe komar edhe diabet madje prej raportimit t'i rasti edhe thjesht presionit që ju ka bo mos me umar me këtë ras, pa i ka vazhdu tutje me umar, që unë që tash du me dalë publikisht. Do me thonë, në Kallëza kemi pas rast jo veç të Muratit, po edhe për shembull të Rozafa Koliçit, specializantës së cilës ju ka e bo pa drejt brenda Universitetit Prishtinës, nuk është avansu, nuk i është dhënë posti, është qitë pri pune për kundër faktit që ka qenë me nota ma të naltë, me specializim adekuat për post të ligjëruse së lëndës së caktume si specializante e Fakultetit Mjekësisë, nuk ju ka dhënë vetëm pse kundër kandidati i saj ka pagu dorka dhe i ka lëbu senatin. Në fund, Rozafa ka shku të kretë institucionet e brendshme, të inspektorati arsimor, të gjykatat, të dekant e saktum, të senati, nuk ka funksionu kur gjo ka ardhë media. Edhe një qasi burimit të tila thjesht, po shumë e ma shumë Kosovë, njerës thjesht, që nuk pritojnë as me ftyrë me dalë me spjegu për padrejsin që pëndodhë, dërsa raste anonime ka gjithashtu, por nuk më muj me thonë qaqë jonë kanë qenë efektive mbi 15 vite, mas 15 viteve punë të hulumtimeve që jemi të botë të cilat kanë rezultu në raste gjysore edhe njerëzë jonë futën bërgë për shkak të hulumtimeve tona, kërkush në institucione nuk existon me na i ditë burime se e din që si au japim edhe që jemi seriozën punën tonë. Mos me qenë seriozën punën tonë, me qenë na media mercenare që punoj me porosi, që e shrydzojnë qysh ka plot media së në Kosovë, mos haro, reziku ma i madhë nuk është për burimeve anonime. Reziku ma i madhë është për gazetarve anonim që shkruin artikuj, i botojnë artikujt pa autor, nuk e din kush është autori, janë artikuj mercenar të që sulmojnë figurat të ndryshme, politike apo kundërshtare, unë e kom qenë njona prej subjekteve për shemull të këtyne artikujve, që shkruhen pa autor gazetar, që të cilët fshihen prapa anonimitetit. Gazetar që fshihen prapa anonimitetit janë thjesht sindromi ma i keq i gazetarison, nënkupton që kanë marë pare ose jonë të e bo me porosi artikullin edhe zdojnë me u lagë, zdojnë me u ditë, zdenë konë me pa ditë, po e bojnë nemen vetëm të shpisë që e botën që ate, edhe shumë shpesh këto portalin cilat botohen njën jashtë regulave, jashtë regjistrimit edhe po shfrydzohen për me sulmu këndërshtar ose mediatik ose politik. Janë burimet ato që na mundsojnë neve që ta informojmë publikun në mënyrë të sakt, në mënyrë të drejt, duke i shfrytzuar për ta informuar publikun, por pa i dëmtuar burimet. Në Kosovë është fati mirë që tani më ekziston një kornizë e avancuar ligjore e cila e mundson mbrojtjen e burimeve në gazetari. Përderisa në të kaluarën kemi pas edhe probleme ligjore, ku kemi pas munges të një ligji të caktuar, i cili i adreson nevojat e gazetarve për të mbrojtur burimet e tyre, tashmë kemi një ligj, që është ligji për mbrojtjen e burimeve të gazetarve, e që thjesht ofron një siguri të madhe, edhe për gazetarët që ta ushtrojnë profesionin e tyre, por edhe për burimet që informojnë në interes të publikut. Është korniza ligjore ajo që mund të lavdrohet, ndërsa pjesa tjetër e zbatimit të kësaj kornize ligjore është diçka që është shumë problematike dhe në Kosovë nuk është pjesë e cila mund të lavdrohet. Për fat keq, jo vetëm këtë fush, por në përgjithësi Kosova shquhet për ligje të mira, por nuk shquhet fare për zbatimin e këtyre ligjeve. A has shumë shpesh gjatë punës kur njerëzit insistojnë me tregu emrin e burimit? Një burim mund të zbulohet nga gazetari vetëm në rastet kur kërkohet nga gjykata. Me asnjë kërkesë tjetër nuk mund që burimi të zbulohet. Dhe madje, burimi mund zbulohet me vendim gjykate vetëm në një rast. Në një rast kur mund të cenohet integriteti fizik ose mund të parandalohet
një vepër penale. Në këtë rast, pra, nëse rrezikohet jeta e dikujt, atëherë gjykata mund vendosë që ti kërkoj gazetarit që ta zbuloj burimin e vetë të informimit. Në asnjë rast tjetër. Praktika në Kosovë na dëshmon që kemi ende një mendësi të kaluar ku policët dhe prokurorët mendojnë që e kanë rolin kyç në zbulimin e krimit, duke i përdor edhe gazetarët dhe duke u zbuluar atyre burimin në këtë shërbim, pra që të zbuluat një krimi caktuar. Por është e papranueshme dhe është e kundërligjshme kjo çësje, sepse kushtetuta jonë dhe legjislacioni në Kosovë ju ka dhënë autoritet të plotë të gjitha institucioneve që të kenë dorë gjithçka për ta zbuluar një krim të caktuar. Prandaj burimi i gazetarit është aq i mbrojtur saqë mund të zbulohet vetëm në ato rrethana të cilat ju theksova, pra në rastet kur cenohet një integritet fizik i një personi apo kur mund të parandalohet një kryrja një vepre penale. Kemi hasur në kërkesat të kundërligjshme ku policë dhe prokurorët kërkojnë që t'i zbulojnë burimet me arsyetimin se ata janë duke hetuar një rast dhe që burimi i përdorur në këtë rast mund t'na ketë keq përdorur neve për ta bërë një artikull të caktuar apo një storje televizive apo një emision të caktuar. Dhe natyrisht që përgjigja është e bazuar nga ne në ligjin për mbrojtjen e burimeve të gazetarisë dhe kështu i kemi këshilluar edhe kolegët e tjerë gazetarë të mediave tjera, duke ju thënë që ne nuk mund ta zbulojmë burimin, sepse nuk po rrezikohet askush nga informatat cilat ne i kemi publikuar. Dhe natyrisht nuk ka pas një çësje të lehtë në komunikim si me policët, si me prokurorët, por që duke qenë se ne jemi pjesë e një instituti që kryesisht përbëhet nga jurist, kam pasur frikë që ta vazhdojnë sfiden me ne dhe janë tërhekur. Pra në Kosovë, edhe me ligjë sëtë, i kemi zyrtarët të cilët mund të sinjalizojnë korrupsionin dhe çfarë do shkelje tjetër të ligjit dhe po ashtu ligji sot i mbron sinjalizuesit nga çfarë do hakmarrje që mund ta paramendojnë bartësit e funksioneve në institucionet ku mund të sinjalizohet një rast i korrupsionit. Pra i kemi gazetarët që i mbrojnë burimet të tyre, por në anën tjetër i kemi zyrtarët jashtëzakonisht të mbrojtur si në sektorin publik po ashtu edhe në sektorin privat përmes ligjit për mbrojtjen e burimeve të gazetarisë dhe po ashtu përmes ligjit për sinjalizim dhe mbrojtje të sinjalizuesve. Burimet gazetari mbron, pra i ka të garantume që mund të asnjëherë mos i bëj publike, por në raste kur kemi pra për shembull rrezikim të sigurisë nacionale, në këto raste pra kur interesi shtetëror ose interesi nacional ose siguria kombëtare është më e rëndësishme se sa burimet, atëherë gazetarët në këto rrethana detyrohen të bashkëpunojnë me institucionet e vendit në mënyrë që të përfitoj pra vendi. Po në rrethana të zakonshme, pra në punën e përditshme, gazetarët janë ata që mund t'i mbrojnë gjithmonë burimet dhe mund t'i fshehin gjithmonë ato, pa pas obligim dhe pa pas ndonjë arsye që t'i bëjmë publike se ku i kanë marrë ato informacione dhe ato burime. Etika në gazetari është kod i mirësjelljes i cili garanton informimin e drejtë dhe të paanshëm, duke ruajtur dinitetin e palës dhe integritetin profesional të medias. Sa kemi etik në të shkruar dhe në të bërit gazetari në Kosovë? Unë po mënoj që ka shumë mercenarizëm gazetaresk, që nën kupton, me pages njerëzit po raportojnë edhe apo drejtojnë analizën e tyre në drejtim të caktuar dhe që kjo na rrezikon krejtve dhe neve gazetarëve që mundohem çdo ditë me bo punën e denjë, sepse në shumë të në rasteve shumë shpesh po na ndodh, në ne vërshohemi prej palve, cilët thojmë veç te ju na ka me shpresa, s'po muhim të asni media tjetër me shku, për shkak se ka probleme që s'dojnë me hulumtu thellësisht, humbin potencialisht reklama, humbin fonde, apo njerës kanë guxim me hulumtu, po edhe në anën tjetër, kemi figura publike, politike, e biznese, që vinë neve në ankohën për shantazh nga njerëzit që
shiten që janë gazetar, që pretendojnë që janë gazetar, e unë po ju thamë unë ata si quaj tjetër përveç kriminal, sepse nëse si mjek ti ma të keqen që mund është me bo është, në dur të uja me vdek pacienti si gazetar, s'ki ma keq që mund është me bo, se sa me botu një rren për dikon. Që kjo është krim. Edhe na kemi luftu, mësaro kena luftu që mos mu arestu gazetarët. Me kriju një ligjë për shpifje që nuk areston gazetar, po në fakt, po më vjen rën që që kjo ligjë është të përdor për gazetarëve, mësis mujnë me Himburg, atëherë mujnë me marë pare, me sho njerës, mujnë me marë pare, me sulmu edhe me qitë rëna për njerës. E sot, me qitë rëm edhe ljajmë të rëm, është krimi ma i madhë që mund shme bo si gazetar, për që ato na e kena bo krypometrin. Qka po boj me krypometr? Krypometri është matës i së vërtetës edhe detektimi i lojmeve të rame, edhe shumë shpesh pasojat matëm dho, sulmet matëm dho, i kemi pas, pikrisht pse e na marë me detektimin e lojmeve të rame prej portaleve. O shumë interesant që shumë shpesh na, kur e kemi kritiku politikanin, nuk kena pas qatë shumë kritik apo sulme, sa kena pas kur kemi kritiku apo detektu një lajmë të rem në portale. Kur e kemi bo këtë, ata jënë marrë vesh dhe jënë ndjelë me vetë dhe jënë marrë vesh për fushata mediatike kundër udhëhecësve të Birnit dhe Kallëzo.com-it. Do me thonë, se si li gazetar që ka detektu me krypometër një lajmë të rem, ata e kam përdorë për sulmu organizatën edhe udhëhecësit e organizatës dhe me këqyrë qysh me të diskreditu në një forma apo tjetër. Që kjo është krim? Për që ato, adin s'duhet më përdor anonimiteti vetëm si, me thonë, kështu si armë që na jena viktima si gazetar kur pushteti na kërkon me zbulu. Jo, pushteti, si pas përvojës tonë, nuk po na kërkon me zbulu anonimitetin, qysh bohët në Serbi, qysh bohët në dovene shumë ma autokratike si Kosova. Në fakt, une që ka po shë, është që njerës jënë të atakum për i rjetit kriminell portaleve dhe lajmeve të rëndë. Fusha e medias në Kosovë është duke u sfiduar jashtëzakonisht shumë, sikurse në shumë vendet e tjera, nga ky zhvillim i hëfshëm i medjave online. Dhe këtu ka nis pak mërshit edhe gazetaria në Kosovë, sepse ka shumë informacion i cili prodhohet dhe i cili nuk është i verifikuar dhe në kuadër të këti misionit të gazetaris për t'informuar është shëndruar tani një trend i këti profesioni që është bërë puro biznes. Dhe duke qenë se qëllim primar është profiti, atëherë standardet etike dhe profesionale të gazetaris nuk janë prioritet i një pjesët të medjave, sidomos një pjesët të medjave online, dhe në këtë rast kemi mos respektim të standardeve dhe nivellit profesional të gazetarisë. Pra, kemi shkelje të vazhdueshme, të cilat janë në dëm të subjekteve që janë të raportuara, dhe kryesisht këtu konsideroj që janë dy kategori shumë të rrezikuara. E para janë fëmijët, të cilët ekspozohen në format të ndryshme, dhe të dhënat të tyre personale paraqiten qoftë përmes publikimit të emrave, të dhënave të tyre qoftë përmes publikimit të pamjeve të tyre, dhe është shkelje e rëndë etike, çfarë do publikimi i kësaj game, pra të informatave që ndërlidhen me fëmijët. Ata nuk mund të publikohen pa lejen e prindve, dhe në cilin do rast tjetër përbëjnë pra shkelje edhe ligjore edhe etike. Dhe kategoria tjetër që konsideroj se është shumë rrezikuar është kategoria e personave të cilët janë subjekt të procedurave të ndryshme hetimore, të aktakuzave të ndryshme dhe të dënimeve të ndryshme. Ka mungesë të profesionalizmit të një pjesë e gazetarëve të cilët raportojnë për këto raste, ku nuk e njohim termin i pandehur, i akuzuar, i dënuar, dhe në shumë raste pra mund të krijohet keqkuptim dhe kjo përbën shkelje të rëndë etike, sepse nëse dikush njëherë etiketohet si person i cili është ballafaquar me ligjin, por në mënyrë të gabuar i jepet një cilësim, për shembull si person i dënuar, ose keni raportime të përditshme sistematike ku thuhet se gjykata e dënoi me 30 ditë, po supozoj filan fistekun,
nuk është denimaj që jepë 30 ditë, është një mos për të siguruar një person të pandehur në një procedur që mund të zhvillohet ndaj tij dhe është mos e paraburgimit. Pra ka finesa profesionalet cilat nuk kuptohen drejt nga gazetarët dhe në këtë rast ato prodhojnë si pasoja ligjore, po ashtu edhe pasoja etike. Në rrafshin etik pra mund diskutohet shumë çka, por konsideroj që nuk kemi në Kosovë edhe shumë mekanizma që mund të bëjnë monitorime e të cilat mund të ngrisin nivelin e llogaridhënies vet mediave. Mediat mund të raportojnë për KD, por nuk janë mediat ato që nuk duhet të raportojnë edhe për veten e tyre, sepse duhet të jenë edhe llogaridhënës vet. Nëse kemi një legislacion i cili nuk zbatohet, atëherë është problem, sepse ka shumë media të cilat fshihen prapa emrave të ndryshëm, prapa bizneseve të ndryshme, dhe nuk ka asnjë informacion as kush është pronari, as kush janë gazetarët që punojnë, as kush është përgjegjësi që e mban përgjegjësinë editoriale. Dhe në këtë rast, pra, duke qenë se janë kështu të brishta këto media, atëherë mund të prodhojnë lajme të cilat mas poku e kanë interesin e publikut dhe natyrisht që në këto raste shkeljet etike dhe shkeljet ligjore janë të pashmangshme. Ne përpiqemi që ti formsoj maksimalisht studentet tonë gjatë studime këtu në nivelin bachelor, sidomos ku janë është niveli bazik. Por para se me fol për studentet, unë kisha më thonë që sot ekzistojnë rreth 200 portale të regjistruar në vendin tonë, nuk po flas për ato që nuk janë të regjistruar fare. Realisht sot portale kanë edhe njerëz që nuk vinë fare për fushës së gazetarisë, pra janë njerëz që vinë për një koncepti krejt tjetër. Dhe unë mendoj që degradimin më të madh që po e bëjnë sot në komunikimin publik, po edhe në raportimin ditor, është pikërisht fakti që këtë raportim po e bëjnë pra njerëz që nuk janë përgjegjësi profesionale dhe nuk vinë prej studimeve të kësaj fushe. Kemi ngritje të standardeve dhe të raportimit tek mediat kredibile. Pra tek media tradicionale, tek media që dihet kush janë ato, e kanë një adresë, e kanë një kredibilitet dhe e kanë një besueshmëri. Por kemi pra media që nuk jau dim as emrat, që realisht pra kanë qëllime tjera. Dhe qëllimi vetëm është pra përfitimet materiale dhe jo rëndësia ose jo në plan partje të publiku që për cilin edhe ekzistojnë mediat. Gazetaria si koncept fillon me hulumtim, ndërsa zhandri gazetarisë hulumtuese është më i rëndi, më i kushtueshmi dhe më me shumë rreziqe. Sa është e rëndë me bë raport hulumtues në Kosovë? Sa ndjeni të kërcënuar apo të mbrojtur nga shteti, kur ju vetë ju jeni duke u marrë gjithmonë me njerëz, me palë, edhe po besoj që edhe merrni edhe kërcënime gjatë gjithë kohës? Mirë, ky është kredibiliteti që kemi ndërtu, kemi punu shumë mbi një dekad me kriju qasi besueshmërie që mos me pas nevojë me na mbrojt shteti. Unë nuk pres prej shtetit me mbrojt, mirë kështë qenë, por nuk pres. Edhe nuk e kom njësë këtë punë zanat me pritjet që me mbrojt shteti. Pse se unë e gazetarinë e kom njësë me një kohë ku shteti a i Sërbis, kur raportojsha për krimet luftës që ndodhëshin dhe masakra gjatë marsit për shemë, dita e me pare punës, ka qenë 5 mars 98 ndrenis në mbulimin e betejës e prekazit. A po menon ti që kom pritë që shteti me mbrojta? Jo, unë ju mënu me kalzu dhunën e qati shteti ndaj njerëzve thjesht edhe shqiptarve. Unë ju me mësume shteti mësë me më trajtu mirë. Tash, nuk po thëm që mas lufte, nuk o që e pres, po jo më rritë me një frymë kur na gjithë e kena luftu dhunën shtetnore dhe pritjes kanë qenë që ashtë mdoja. Sot në Kosovë, masi bashkë pse e kom qatë përvoj, kemi kriju qaq hapsirë që kur kemi pas kërcënime, e kemi ditë që duhet me testu këtë shtetë, me e qurë rastin polici, me e qurë rastin në gjukata, në shumicën e rasteve. I kanë zhagitë, s'na kanë një mu shumë edhe kanë përfundu rastet të zhagitë dhe kur njerëzit që na kanë kërstnu nuk kanë përfundu me naj dënim për cilin une muj mu krenu sot. Po anabën që kjo neve ma të kërstnu edhe ma të rezikum heqë.
se cili kërcnim, veç nga ka kalzu që rrugën e kena drejt, edhe si mos mbrojse që kemi kriju, është me kriju një zyre ligjore të brendshme, e cila i shërben edhe gazetarëve kur sulmohen jashtë, e kemi një zyre ligjore që i nimon me bo shkresa, me bo ankesa në polici, me bo raportime në polici, me bo ankesa në gjykat, jo veç gazetarëve, po kretë polve që vinë, që me cilë të raportojnë të na, ata kanë edhe një farë mbrojtje ligjore të na. Avokat s'kemi të zyres, po kemi mundësi me shumë shpejt me u mobilizu, e kemi kriju një përvojt hatashme me 6 jurista fantastik që i kam në zyre, të cilët i mbrojnë palë që vintena në formë ligjore. Qka ndodhë? Përveç raporti që bëhet televiziv apo që botohet online, shkresa kam i shku prokurorit me i thonë qëre qka pëndodhë, i ki krejt dhonat. Nëse brenda 1 muje apo 6 muje, prokurori nuk bën kur gjo, na i qojmë në disiplinë, ja qojmë edhe një letër, thojmë, nëse ti smerë masa, na kena me të shu në këshill disiplinor. Edhe po shohim që prokurorët edhe policia, shumë ma, edhe, ose e qojmë, kemi pas shumë raste, e qojmë kamerën me palën me raportu rastin, edhe nëse zdo me vepru zyrtari lidhur me qatë pa drejtësi, kena me transmitu. A ka hala landë që hala vazhdojnë me ukan, hala nuk është kry landa, dhe pse ju vetëm keni ngrit pa di? Po, veç, unë e për të kalëzit që ka mbi 50 akt akuza, të cilat jo mbo si rezultati hullumtimeve tona. E, unë e para 10 vjetëve, veç ko mujtë me thonë piqojmë rastet, së pëndodh kur gjo. Edhe akt akuza është diçka ma mirë se kur gjo. Ka arestime, ka njerëz në burg, për shembul, në raport kemi qenë pitë parve që na kanë raportu në kalzo.com për kontrabandët që pëndodhë në Karaqev edhe bastisja që ka ndodhë pastaj e gjirume me kamera tona, ka ndodhë për shkak se mas pari o raportu në kalzo.com, kalzohi i ka raportu në prokurorinin e Gjilanit që i bjen rajoni Karaqevës, prokuroria ka thonë masi ju na përna bërë një raportet bashkë me juve duhet më shku edhe në arese, kemi kërku me e mbulu plotësisht edhe arestimin e thjesht policëve të korruptum, edhe pronarëve të korruptum të kazinove të cilat u shkatruan. Që kjo është njëni për rasteve, po qashto njëjt, për shemull, ka ndodhë edhe në veri i kemi dëshmu për kontrabandën që ndodhë në veri. Rasti ma i freskët është kur laborantit i kërkoj njërës për polve 20 euro për me kalu ma shpejt testin COVID. Qka bom na, polja na raportoj, na e qum gazetarën, për me e gjiru e cila kërkoj një testim të shpejt, ju kërku e hola, të hola, e inqizum krej këte, po në ndërko e thirëm polici, me thamë, është ndodhë kjo, a do me marë masa? Kur pëthirim na policinë, a do me marë masa, zdi që pëndodhë me tjertë, po neve, unë me në i s'kanë qare për na u përgjegjë. Edhe, po erdë policia në atë moment e arestoj personin. E vërtet shumë njerës thanë, pse po mirësh me 20 euro? Pse s'po mirësh me miliona? Unë për ju kalëzoj që jena marrë me miliona. Këto që i ka raportu Murat Mehmeti, për shemë inspektori ATK-s, kanë qenë miliona. Rasti ti ka shku në gjykatë dhe vazhdojnë me vazhdojnë. A me ndonë që policia ofronë mbrojtje, por pastaj kur kalon të prokurori edhe të kalon të mirët një vendem, mbet aty edhe nuk kemi një vendem për shkak që është ndikuar direkt nga politika. Unë menoj që po shihet arsyeqare që nëse politikanë sulmohen, mirët shumë a seriozisht se sa kur sulmohen njerëzit e pushteteve tjera. Edhe e vërteta është që ata nuk veprojnë, po edhe ata gjithashtu turpnohen. Gjithashtu jemi të turpnu duke e bo krahasimin sa ka dalje veprojnë. Nuk është në pytje, adin, a bën policia mire, prokuroria keqë, mënoj që kretë jënë dëmbela, në princip, në thellë, në bazë, jënë munohën mës me u konfrontu me asken për i pushtetit. E zakonisht ata që i kërcnojnë gazetarët, jënë njështë e pushtetit, apo që ta mercenarët e pushtetit në media, e quim vetit gazetarë, po jënë mercenarët e pushtetit media, pi që aty në egziston riziku, edhe ka hezitim me u marrë me ta prej prokuroris, unë e kom pa këtë vetë, në rastin kër jëmë sulmu unë e para 10 vjetëve, ka ndodhë kjo, kur jemi sulmu edhe kërcnu, me artikuj kërcnus në një pushat, du më ditë që në një gazet që atëherë ishte u quhej Infopres e në ndërkohëm shelj, kom shku të prokurori edhe ka thonë, unë smuj me, prokurori lokalëm ka thonë, smuj me umore me kërë gazet, se këta e nisi sulmin kundër meje, dush me bo diqka
bën diçka me të huaj, unë zgjuajm më marr me këtë rast. Edhe policia, edhe prokurori kanë qenë me çësi qasje. Çështu ka qenë. Edhe neve kjo na ka zbrapsë, po duhet me testu sistemin se s'kemi zgjidhje tjetër. Aty ku përfundon gazetaria, si që themi ne erën dëmt, për t'informuar, fillon gazetaria e vërtet për t'informuar e që është zhanri gazetaris hulumtuse. Në Kosovë, në fakt, ka munges të theksuar të hulumtimeve në fushat të caktuara për shkak të mungesës e resurseve cilat nuk i kanë mediat. Gazetaria hulumtuse është e kushtushme, ka kostot madhe edhe financiare, por nevojitet edhe një guxim shumë i madh profesional që të ketë ballafaqim me shumë këtë që mund t'i vendoset përpara si barrierë. E kujtoj njënën për historive e cila më ka sjell edhe kërcënime për jetën, e ku natyrisht nuk ka qenë e lehtë ballafaqimi me protagonistë të ndryshëm që janë protagonistë të veprimtarive korruptive, veprimtarive kriminale. Ballafaqimi me këta njerëz nuk është i lehtë, nevojitet edhe një përkrahje e kolektivit në cilin punon, dhe po ashtu ajo që është shumë më e rëndësi, është siguria të cilën ti duhesh me pas si gazetar hulumtues nga shteti. A është kjo siguri në Kosovë? Nga përvojat e deritashme, si të mijat, por edhe të kolegëve, na del që rreziku më i madh vjen bashkë prej atyre që janë zyrtar shtetënor, që duhet më na mbrojt neve. E kujtoj kohën kur kam përjetuar dëshpërim shumë të madh të një procesi gjyqësor që është udhëheq kundër një kërcënuesi me jetë ndaj meje. Unë kam denoncuar rastin në polici dhe policia ka reaguar shumë shpejt. E ka gjetë personin i cili më ka kërcënuar me jetë, e ka intervistu, dhe më pas është dërzuar rasti në prokurori. Pasi ka shku në prokurori, prokurori e ka pas shumë të lehtë që ta trajtoj rastin. Ekziston një mundësi që të dërgohet lënda me urdhër ndëshkimor. Kjo nën kupton që një rast i cili ka mujtë më procedu në proces gjyqësor mu dënu me burgim efektiv, mund të propozohet nga prokurori që të shqiptohet një gjobë. A dhe një çfarë gjobë është propozu nga prokurori që të shqiptohet? 300 euro gjobë. Po kjo nuk është kulmi dëshpërimit. Ka alo. Përveç që nuk ka shku tutje procedura dhe i është shqiptu një gjobë 300 euro, pas dikun 4-5 vitesh, më ka ardhë një njoftim, një zarf prej gjykatës, në të cilin mu më informojnë se gjoba pi 300 eurove nuk është ekzekutu, nuk është pagu nga e që më ka kërcënu me jetë, sepse lënda është vjetërsu. Lënda është parashkru, pra lënda është hedhë në shpurt. Kush janë mekanizmat që mu ma ofrojnë sigurinë? Në kushtetut na shkruan që është policia, prokuroria, gjykata. Atëherë çka bënë këto institucione që me ma ofru sigurinë mu? Pra ma kanë rreziku në tërsi sigurinë time, edhe fizike, edhe juridike, dhe kjo ka përbën një përvoj tepër të hidhur për mua, por e cila natyrisht nuk më ka ndalë. Unë tutje kam vazhdu njëjtë me ulumtime të ndryshme, e cilat ulumtime kam prodhu pasoja për zyrtar të ndryshme. Për shambull, po e kujtoj para 2 vitesh nëse s'ka bëj, një ulumtim të thellë i cili është bu për kryeshefin e inspektoratit policor të Kosovës. Një historie të cilin e kom transmitu në emisionin tim Betimi për drejtësi, e që ka qu me njëherë në shkarkimin e këti kryeshefit të inspektoratit policor. Imaginojeni vetë kryeshefi i inspektoratit policor, që ka ndodhë, përmendaj në këtë rast në shpjegu shkurt, e ka pas në një konkurs që e ka shpall vetaj në institucionin ku ka qenë kryeshef, në inspektorat policor, për hetus të inspektoratit policor, e ku ka konkuru djali mizës ti, mu boj inspektor. Edhe ky që ka boj, ka kriju një komision, edhe në këtë komision, ka provu me ushtru ndikim që mja pranu djalin e mizës të vetë. Kur i kanë shtime vrapu, djali mizës vetë nuk kam mujtë me më rrinë kohën e durë. Edhe dhe është kjo shkën në komisionit edhe ju thëtë, gjithë qysh thëtë me kalu djali në mizës tamë. Etar, shka ka ndodhë? Këtu ka qenë një sinjalizus, këtu ka qenë një burem.
i cili në komision, kure ka por rezikun që po i kanosët nga presioni i malë, nga ushtrimi indikimit që ka dosh me bukre shefi, e ka cili telefonin edhe ka incizu. Edhe kitë këtë mua betash që shky i kërkën, me shki ligjin për mja pranu, mja kalu djallin e mizës dhe, e incizën. Edhe natyrisht, krejt këtë storje, unë arri me siguru, edhe me publiku. Natyrisht ka pas lloj-lloj kanosjesh, mesazhesh, gjithçka ka pas që mua ka më kushtu kjo shumë shtrejt. Por që në fakt shtrejt i kushtoj atij, sepse ajo shkarku edhe sot më nuk është kryeshef në inspektoratin policor të Kosovës. Këto pra janë sukseset, cilat i arrin përmes trajtimit të storjeve hulumtuese, por që në fakt mund të sjellin rrezik jo të vogël për gazetar, e sidomos për gazetar të ri, e se mund vjen shumë kes nëse balafaqohen qysh në start të ushtrimit të profesionit të gazetarisë ulëmtuese me përvoja tila, sepse në rastet kur nuk të ofron siguri sistemi, atëherë vërtet është një dilemë shumë e madhe nëse vlen me bo diçka që ty ta rrezikon jetën. Dëshpim shumë i madhë, pra në kejtë këtë drejtim është edhe kur na kemi fillu mu marrë me krye prokurorin e shtetit, po besoj publiku e kujton kohën kur kemi trajtu dosjen e manipuluar të provimit të jurisprudencës së kryeprokurorit të shtetit, i cili ende është kryeprokurori i shtetit, cili t'ja kam shelë krejt hetimet në mënyrë të kundërligjshme, dhe që na në çdo hap të hulumtimit tonë, i cili ka zgjatë më shumë se 3 muaj ditë, e kemi dëshmu me prova dhe dëshmi se ai e ka manipulu dosjen e vetë. Pra, nuk e ka pas provimin e jurisprudencës, po kur këtu mas luftës e ka bledë diqysh, edhe kam rritë që më bë prokuror. E tani që shtu tu bë prokuror, tu ishë rëbjë kësaj partije politike, kësaj partije politike, më fund kam rritë edhe o bë sëtë kërë prokuror i shtetit. Edhe kërë jemi marrë me të, ka pas lëj mesajësh prej burimeve të ndryshme, edhe kemi pas për cilje të ndryshme, në atë rast e kemi bë hulumtimin bashkë edhe me gazetarët e kompanisë Koha, të KTV-së, edhe të Kohës Ditore, e që kemi pas për cilje, në kanë që mesaje, kush përshkën qirë, kush përshkën me pikafe, ku për i për cilin kështu, a këj e në ardha tje, dhe më dhonë prej lëj burimeve të ndryshme që mos me qenë me përvoj, njeri i merë shumë seriosisht. A keni njoftu policin të raste që ju për i përmendi? Policia, sidomos në rastet e gazetarëve, vjen. Pra nëse ti je tu kërsnu për i dikujt, je tu dasht murre, ata intervenojnë. Por policët janë servis, janë në shërbim të prokurorit. Pra prokurori është ai që udhëhes një procedurë të hetimit dhe duhet të ofroj çdo udhëzim që policët ta ofrojnë sigurinë e nevojshme për gazetarin nëse cilin dhe qytetar. E tash, policët e kompo që në rastin e parë intervenojnë mirë, por në momentin kur e informojnë prokurorin se çka me vepru tutje, atëherë prokurorët janë selektiv, janë dembela, dhe në këtë rast nuk përjashtohet edhe mundësia që i shërbejnë agendave të caktuara. Kemi pas kërcënime nga palë të ndryshme. Për shembull kur kemi raportuar për një seancë diçka të ndaj profili që kanë qenë të përfshin njerëz të akuzuar për krime të rënda, kemi pas kërcënime të drejtë për drejta, që me bë me shkruar për neve, me bë me çitë në emision diçka për mua, mos kimë kon, rruju, kam ta bëu kështu, kam ta bëu ashtu. Domethënë, ofendime dhe kërcënime deri me jetë. Edhe na natyrisht, duke qenë se jemi një ekipe tërë që merremi me analiza hulumtime ligjore, me njëherë kemi raportu të organet që duhet, i kemi informu me njëherë policinë. Dhe kemi pas raste kur polist, për një me kam pas vullnet me dalë në mbrojtje të punës tonë, duke na ofru siguri. Por në momentin që i kam pyt prokurorët se si me veprun këtë rast, prokurorët kër i kanë lexu mesazhet, kur i kanë lexuar denoncimet tona që na ka kërcënu filan fisteku, ka thonë komi ja u bë kështu komi ju vra nëse shkruani, nëse bëni, kanë thonë s'ka nevoj mu marrë ma shumë në këtë rast. Storja përbën rrezik gjatë kohës sa hulumtohet dhe rreziku hiqet 90% në rastin kur storja publikohet, sepse njerës që jenë të përfshin në qëfar dëshkelje, në kohën kur ti jetu i hulumtu, kur ti i kontakton ata i thu, po dojna me ju balafaqu me këto fakte, ata ja nisin edhe njën të kërsnum prej asoj që kime bo ti. Shtu që në qëtë kohë ata ja nisin edhe me kërku format të ndryshme qysh me të nalë ty. Qoftë për mes blerjes, qoftë për mes kërsnimit, dhe me thonë friksimit, në tana format
e mundshme. Po në momentin që e shohin që storia ka dal, ata ja nisin pasanej me ra në tokë edhe ja nisin me llogarit se cilën pasojë që mundet me ardhë në rast se del, për shembull, pasanej për një mem rreh mu ose më kërsnan në forma të ndryshme. Kështu që në kohën kur zhvillohet ulëmtimi ka rrezik tepër të madh dhe kjo duhet më menaxhu me një mençuri shumë të madhe nga ana e gazetarëve. A duhet të ketë kualifikime për të qenë gazetar hulumtues? Kushdo prej gazetarëve që i te i kalon raportimet e konferencave dhe që storjet e tij prodhojnë efekt në të mirën publike, tu ju kushtu aty nëse janë shkelës lizit dhe tu ja ndresi jetën sa ma mirë qytetarëve. Niveli i medjave me ungrit në mënyrë që me kontribu sa ma shumë për këtë shtetë. Dhe po që se vazhdojmë me këtë qasje, duke mos qenë kritik për punën cilën e bëjmë, atëherë kena me kriju media cilat veç po i shohim çdo ditë, që në fakt misionin e tyre e kanë prioritet shumë të largët dhe prioriteti i informimit ka mbetur në kthetrat e prioritetit të biznesit. Sot po shohim shumë debate, sot po shohim shumë zhurmë, por shumë pak informim. E ajo që ka i duhet këti qytetari, këti shteti, është informimi i saktë drejt në mënyrë që me pas një pasqyrë të drejt kush ku është në Kosovë, në mënyrë që me pas edhe mundësi se cili qytetar me bo përzjedhën e dur në kohën kër i vjen mundësia. Gazetaria hulumtuese në Kosovë është, mund themi, e varfër në aspektin përmbajtësorë. Kjo për shumë arsye, pra arsyeja parë është që Kosova ka një treg të varfën ekonomik, ka një treg të varfën në aspektin e mundësive, të financimit, të medjav, dhe kjo ndikon drejt për drejt edhe në punën e tyre. Sepse pra gazetaria hulumtuese është gazetaria shtrejt, është gazetaria që donë shumë ekip të madhë, është gazetaria që donë kohë, ndërka që mediat janë nën presionin e raportimit të përditshëm, dhe kjo ndikon edhe krijon handicap të hulumtimet. Mirë po ekziston, pra kemi disa media që i kushtojnë rëndësi të madhe hulumtimit dhe kanë ndiku pozitivisht edhe në aspektin social, sepse falë raportimeve ne kemi pas edhe 10 të arrestuar dhe kemi pas shumë vende e shkthy zbatimi i ligjit për shkak të raportimit, për shkak të hulumtimeve, por është një gazetari pra që realisht unë e konsideroj që duhet të investohet më shumë në drejtim, sepse është gardiani kryesor i mbrojtjes së vlerave shoqërisë por edhe i demokracisë në vend. Prandaj unë besoj që edhe me këtë gazetari që kemi, pra kemi pas hulumtime të mjaftueshme, kemi pas pra denoncime të konsiderueshme gjatë këtyre dekadave, por problemi pra prapë ndërlidhet te drejtësia, sepse mediat janë me raportu, ndërkaq drejtësia është me verifiku pra ato raportime dhe me kry punën e vetë në aspektin ligjor. Është e vështirë pra të krijohet një mekanizëm mbrojtës shumë i madh në rrethonat e një vendi në tranzicion. Pra që është vendi jonë një vend në një tranzicion që është pothuajse gjithë Ballkani që nuk po mund ta kalojnë këtë fazë. Në aspektin institucional, unë besoj që gjithmonë bëhet presion, po edhe gjithmonë ndërmarrën veprima për me mbrojt gazetarët, por fatkeqësisht pra periudhat që kanë kalu kanë dëshmuar që edhe pse kemi pas edhe vrasje të gazetarëve në vendin tonë, kërkush nuk është prapa grilave për një veprim të tillë. Pra në vendet që jemi ne, pra ku nuk është një shtet mjaftueshëm i konsoliduar, pra dhe gazetarët mund të jenë më të pambrojtur. Po me gjithë atë, siguri 100% nuk ka në asnjë vend botës, sepse pavarësisht kësaj, pra njerëz që dojnë t'i atakojnë gazetarët, pra gjejnë rrugë, gjejnë alternativa, por të pakten përmes ligjeve dhe përmes institucioneve, ka tendenca që të bëhet një mbrojtje sa më e mirë e tyne. Me këto ishin intervistat që kemi përgatitur për ju për tematikën e këtij edicioni. Shpresoj se ju kanë pëlqyer dhe ne shihemi në edicionin tjetër.